mandatit dytë Pas fitore së mandatit të tretë qeverisës, partia socialiste në bledhë asamblen komptare, me vëmëndin kërësorit të analiza e rezultatit të votës në 25 prillit në të 12 qarqet e vendit, socialiste do të shkojnë drejtë ndryshimi të drejtuesve të strukturave vendore. Ky ndryshimi para lajmruar dhe nga kërëministri Edi Rama do të shëshërojt me një fushat për të rritur numri në antarësimeve, në partinë socialiste. Në mbledhin e të mërkurës që do zhvillohet online do të miratohet edhe thirja e kongresit të jërza të parti socialiste. Në kongresin që do të mbajt në 12 qërshor në 30 vjetori në kryimit të pësës, Krye Socialiste pritë të, të prezentoj planin e veprimit për Shqipërin 2029.